Vllaznia B dhe Orikumi do të kenë një përballje për të siguruar një vend në kategorinë e parë. Në pritjet e këtij takimi që do të luhet në orën 16:30 të ditës së njëjtë në stadiumin Niko Dovane të Durrësit, Vllaznia në drejtimin e trajnerit Ervis Kraja po përgatitet seriozisht për ta kaluar me sukses këtë ndeshje. Pas seancës së martës ku bë dhe prezantimi i stafit të ri me në krye trajnerin Kraja, Vllaznia B së bashku me Vllaznin A kanë vijuar përgatitjet para ditën e së mërkurës, seancë kjo që është e fundit përpara ballafaçimit të sentës me Orikumi. Në prononcimin e dhënë për media, duke deklaruar objektivin e kalimit me sukses të kësaj ndeshje, trajneri Kraja ka bërë të ditur se në formacionin e Vllaznis B do të ketë përforcime të rëndësishme nga Vllaznia A. Po, do shkojmë me formacion plot, do e bëjmë ismedin maksimum. Një punë e lodhshme me gjithë vitit e bëja duhet më shpërbli, samë si do shkojmë për fitore. Kryjmë ditën e ajte, vazhdojmë të marrim meshet me rallë, ku thash për edhe ditën e ajtë neshe, mund të ketë lojtarë si mund të kenë lojtë të oja, mund të lozin të bëja, ose për kundër zi ditën e shtunë mund të kenë lojtarë të bëja si të lozin të oja. Punën e i vidit të bëja, s'duhet me helpo është është prej neshe. Gjithsesi, në bazë të rregullores së Federatës Shqiptare të Futbollit, edhe nëse Vllaznia B do të dalë fituese kësaj ndeshje për të vijuar konkurrimin në kategorinë e parë, duhet pritur përfundimi i kampionatit të Superligës, sepse nëse Vllaznia nuk do të arrijë të mbijetojë, atëherë zbritja e saj në kategorinë e parë shposton automatikisht Vllaznin B në kategorinë e dytë.